Zonja dhe Zotëri. Shqipëria sot paraqitet para opinionit publik europian dhe botëror si gazi i dheut, si shteti i mafjes, drogës dhe krimit. Në dokumentarin e mbrëmshëm Të Raj 3, emisioni më i ndjekur i të gjitha mediave italiane, në shkrimin e djeshëm të bild për narkoshtetin shqiptar, Edi Rama, i vllau i tij, Olsi, qeveritarët, lejtnantët, damkosen përfundimisht si bosët më të rrezikshëm të mafjes në Europë. Them më të rrezikshëm, sepse këta janë mafiozët në pushtet. Është ky narkoshtet që ne denoncuam para jush me forcën më të madhe dhe opinionit publik botëror, që me instalimin e ti me vendimin e kanabizimit të Shqipërisë, i cili dikton tashmë çdo ligj, çdo kod, çdo rregull. Është ky narkoshtet që me fuqinë e tij ndërmori agresionin më të pashembullt ndaj shqiptarve, i xhbiu ata, i zboj ata, si kur në histori nga vatrat e tyre. Është ky shtet i krimit dhe mafjes, që nuk njef ligje, kushtetut, as norma, që mobilizoi mafjen ndërkombëtare në një sulm të pashembullt për shkatërrimin e opozitës shqiptare, si zëdhënëse e vetme e qytetarëve të ndershëm shqiptar, e adhëtarëve shqiptar. Është ky narkoshtet me në krye Edi Ramën, që pondan me familjarët e vetë fondet dhe pasurit publike të shqiptarve si në asnjë vend tjetër. Arben Ahmetaj është dishmitar okular, është njeriu që i ka pa në zyra plumgjokat, troplinët, abdylët, ndokët, rajat, dervishët, qelët, duke marë urdhra kundër opozitës, duke marë urdhra bajrët për vjedhën e votave. Është Arben Ahmetaj që ka parë aty Edi Ramën, siç kemi njoftuar, tek miraton të planet e resorteve të tyre. Qytetarë dhe qytetare, në mënyrë të përsëritur, kemi denoncuar dyshimet shumë të mëdha që ekzistojnë në përdorimin e Ismailit, avionit taksi të Edi Rams, për transportin me baule diplomatike të ngarkesave të mëdha të narko-eurove dhe kokainës. Pra, jemi, si të shifti, në një narkoshtet që me tentakulat e ty e ti ka zhdukur
votën e lirë. Po plaçkit pasurit e shqiptarve dhe i dëbon ata jashtë vendi. Të dashur qytetarë dhe qytetare, kjo ishte vetëm një kapitull dhe ju garantoj vetëm maja e icebergut të narkoshtetit shqiptar. Se në rast se do njëshit me dosjet e metamorfozës, me dosjet e 7 familjeve mafioze që u larguen pa hy ferran kam nga Shqipëria, bostet cilve u larguen pa hy ferran kam nga Shqipëria, në rast se do njëshit me përmasat e dosjes me Gonigal, me përmasat e mafjes tjetër ndërkombëtare që me Edi Rama në aleancë vepron kundër shqiptarëve dhe interesave të tyre, ju do kuptonit se ajo që keni ndigjuar është thjesht vetëm një përqindje, një kapitull, apo si të thuash maja e icebergut e asaj që ju kërsnon, kërsnon qenjen tuaj, kërsnon fëmijët tuaj, kërsnon pasuritë tuaja, kërsnon jetën tuaj. Ndaj dhe, qytetarë dhe qytetare, ju bëj thirrje, ditën e njëjtë, në orën 11, të grumullohemi para parlamentit të Krimit, për të protestuar dhe kërkuar dorëheqjen e menjëhershme të kreut të narkoshtetit shqiptar Edi Rama. Kalimin në një qeveri teknike dhe natyrisht zgjedhje të lira dhe të ndershme. Beteja jonë për largimin e të keqes madhe që quhet Edi Rama është betejë për jetë e vdekje, për të ardhmen tonë, të fëmijëve tanë, integrimin evropian të Shqipërisë. Ndaj dhe ftoj shqiptarët të lënë çdo gjë, të mblidhemi para parlamentit